Antari i Kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, Xhafer Tahiri, e ka quajtur të gabuar mënyrën që ka zgjedhur kryeministri Albin Kurti që të shtrihet autoritetin dhe sovranitetin e veri. Ndonse e quan të drejtë menaxhimin e tërësishëm të veriut nga institucionet, ai thotë se Kurti po ka bënë rënd në raport me ndërkombëtarët. Mas të Shqipërisë dhe BE-së pas janë të dëmshme për qytetarët dhe se vendi po humb. Madje edhe në raport me Shqipërinë duke shtuar se Kurti për imazhin personal po çon vendin drejt një gjendje të rëndë. Për këto e ka pëhuar se LDK ja ka njësër një seri takimesh duke shtuar se Kurti nuk e ka vendin u dhe heqen e shtetit. Duke komentuar deklaratën e kuretarit të PS, Kazmend Muagjerin e Kurtin e ka karasuar me Miloševiqin. A i tha si këtë deklaratë është kurtuar nga vevët vendosje, veç për TikTok, por a i shtonë se kjo parti vazhdimisht e akuzon në pozitën e LDK-s, për lidhe me Serbinë, pranda i tha të të, të, të përdorin gjuën e njëjtë.